Sa herë që vi në Shkodër më kujtohet shpreha me kan Shkodran tana e ban. Pikërisht për këtë më pëlqen më shumë rrugëtimi që vi sa herë në Shkodër është nevojë kur ka edhe personazhe interesante. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Malqori dhe së bashku jemi në kohë. Personazhi do të kemi ditën e sotme, do ta njihni vetëm pas pak nëpërmjet disa fotografive dhe uroj që ta zbuloni cilët janë ai dhe më pas do të kthehemi me intervistën. Ndryshe të drejtë për drejtë origjinale, por çka është më e rëndësishme, më shumë humor. Tash ta provoj edhe unë ndjesinë të qenërit në një shtëpi artisti. Mirë se të gjeta sërisht. Mirë se erdhe. Faleminderit. Tani, po e themi që në fillim që jeni vetëm sot në shtëpi. U gjetëm vetëm në shtëpi se po të shifte zonja që gjërat nuk janë vendosur ashtu siç duan me merakun e vet. Çfarë ndodh? Për zotën e haj huç që s'di kush më shpjegoi. Një huk shumë të lehtë. Kanë problemi se e din e ka di gjithmonë se mbin këtu në televizion, gazetarë, ndryshe më marrin intervistë. Edhe unë një i presin shmi se fort i zotë, fort me dalë jashtë, me shëdit në rrugët nuk jam. Por aja e din mirë, bo, o me gjithë të thotë pak të në mobilizohë si të zhenë mirë. Po. Jena familje, thjesht, nuk kena në i kushtë disë qa. Piktura, televizion, të rafë. Në gjithë shka është okej. Okay. Vetëm armatim nuk kena. Vetëm armatim në këtë kohë luftrash. E kena shkreps, po. Shkreps i ka mesë shkrep. Në pusha shkrepë në askena. Tani ne e kemi kohën e mjaftueshme, sepse erdhëm nga Tirana dhe sigurisht mund të të pyes. Unë kam luksin të të pyes për gjithë shka, pastaj uroj që dhe ju të jepni përgjigjet e dura. Mirë më tamam. Nëse kthehemi vetëm pak fare në gjithë rrugëtimin tuaj artistik, shumë role, shumë kohë investuar në teatr, por jo vetëm, gjithashtu. Janë disa role që u kanë identifikuar, që u kanë vendosur sigurisht në vëmendje të publikut për kohë të gjata. Me majtën shumë mirë afër artistët e teatrit, artistët më të mirë që ka pasë Shqipnia. Me Les Bushat, Adem Kastate, Zef Jubani, Malë, Tinka Kuti, Violeta Sveku, Serafim Fangu, Terë Nrapa, Viktor Bruceti, Peng Kuna, Les Bushati i Malë. E gjithë këta artista të atërshën, e majten këtë fëmijë e vogël Zefin i cili interpretoi tek Nana Gorgit vitin 1955 ku hi 56-ta rolin e Antonit Lypsar bashkë me Roza Gjugjen, sot Roza Anaknosti dhe një parë Karlo Radoja, ishte trompist. Ishim Lypsa tek skena, tek skenë, tek kisha, ku gjëja po shkojmë të në meshë. Atëherë Pavlovi ato rusët asaj kohë, në fillimit të revolucionit, por në fakt ata bashin mledhje për problemet të ngritjes një revolucioni. Atëherë. E unë vazhdova me marrë pjesë, i pëlqeva të gjithëve, dhe u bëna e fëmija i talentuar djali Pjetërdes, të cilin tënë dramat ku mërës të pjesë, ku kishtë rol të fëmijet, me mërëshin mu, nuk marrëshin me sëzina. Nërkohë u kriju dhe estrada, se ishe një fëmijë shkaft, edhe me aktivizun edhe në strat si role e fëmish. Po kjo ka qenë rastësor apo dhe ju në vetë vete kishë një dëshirë të mirë? Unë teatër kam ndaj me babën. E kuptoj, pra si do qoftë ishte disi e... Në shpinë afër kishim edhe merte babën në studion e ti i vogël si që ishte ashtu. Dhe gjithë shka shqipë, shqipë shqipë të kori pej duke interpretu dhe mu dukte si një adhër, si një mrekulli, një bukuri të tërshme, edhe atërë, sot alo, e majmen për gjatë gjithë kohë që kanë interpretu ata në skenën e teatrit vjetër, në teatrin e ri 1958-1921, me dy dhëtorë, u hapë teatri i ri, me shumë dëshirë i shifte në skenë. I duke marë pjesë në të gjitha këto drama, edhe në stratë bile pa ta bonë sukses. Dhe kështu që regjizori i madh Pavlin Sekuj me afronte gjithë herë me jepte role edhe i ri, edhe kështu që unë mrita deri aty sa me shku dhe u shta, me lujt me estradën e nërmarëve atyre, me shë pjesën e nërmarëve, me estradën Vodens ishte estrada e nërmarëve më të mira të Shqipëris, estrada hidrocentralit Vodens me të malin Gjosh Vasija, me shumë artista tjerë, në këtim Kruja. Edhe këtu mu hapë nami shumë në përtanë Shqipërinë, sepse bashkëm turne në të gjithë Shqipërinë, dhe në fund të Konisbolit.
atje gjithkund shkoshim me dhanë shpase dhe gjithkund na kanë pëlqyer jashtëzakonisht. Mu më kanë pëlqyer fort për arsye se kishte disa gjëra të veçanta që na i kishim aktorët secili kishte të veçantën e vet. Dhe e prekte shumë spektatorin dhe e bate me dashë në njërë tja zakonë, për qopë Tana, qopë Tasani, qopë Tana Banushi, Asans Moja, Palmi Preka ima, edhe Gzim Kruja. Të vjen keq që një pjesë e mirë e tyre tashme nuk janë më, nuk e mundur, nuk mundesh më saktë. Ka një shprehje shumë bukur. Të rikthesh diçka në sjell. Zotë se binë më, një asë të si kanë kenë. Të parë ishen, të mrekullueshëm. Po mundohen të rritë. Por në këtë fazë transicionit, që cili nuk ka transicion, kjo është një shkremim i artit i këturës. Do të dalë, po do të pjesë, do të pjesë pak më pas për të qështë. Dhe të pa pangën se si dalë njëzë, si ka muzive dalë. Unë më rrita dhere aty se me madhanet e ty në si gishe dhe tuk e njekë edhe mësimet e njësit. Me që jemi në shtëpi, unë bëndihem si në shtëpi. Hishe mërë pështo dhe ndihem kej. Ta mërbandja se njerë ju ka nëve me në lishem edhe në shpi edhe kujta. Ka kena pas edhe mardhanje të mira me njëri tjetin, na kam mësu gjithë qka, kena lezu gjithë qka, kena mësu dhe gjutë uja. Se në skejnë, ke ishte një fjallë të bukur për një laca, ata nuk vinë ma. Por ama, duhet që të nërshojë sistemi, sa sistem, kërë sistem nuk panë. Ata që dole a unë, në atë kohë kur edhe u rrita, në atë 17 vjetës me nëstatën e Vaudensit, unë jofta në tonë Shqipnin, e nërë tjera, kishe edhe imitacione. Boshe imitimin. Ka qenë arme fort kjo, që është e imitimit besajte kjo? Po, mi diktune, këta Gjoshu Vasija, mi diktoj Paulin Sekuj, mi diktoj Tanoja, gjithë këta. E dhe thënë, zëfti mund bësha dhe këtë. Po, adje, po, të përvojmë, ba, bokër. Sa, i kam përshyjt të gjithë dhe në atë kohë, 1967. Po dhe kjo është dhuntin vete, kam përshtypja. Pasaj normali që kërkon shumë pun të apërvecosht. Po, me përshyjt të sa dush gjumë me imitu. Se shqe filma shumë e ikë. E me gjithë se mësosh edhe gjutë huje, në fakt. Mësosh e. Në atër i ka të gjutë huje, e kam mësu shumë tinë, sa të jesë nuk e lejonin. E kuptojnë, e kuptojnë, në sensin. E nga ishte kështu, kanë kënë të nalu me gjute, vetëm rusisht këna pas. A rusisht ja ishte nevojshme? Jo nevojshme, ishte urën. Rusisht këna pas në shkollë, se zbanë rusisht. Më ndoj u hapa në njështja, edhe në rolet të ashtu, kam bërë imitime. Para se të kalosh atë, rusisht e në manë mëndë? Pasi, pasi, o, po, gjutë nuk ka, gjutë, noti, shoferi, bicikleta nuk ka rrëdur. Në imitosh pak atë aksendin në rusë, tekstin në rusë? Me imituam e të full për i mend. Ju e keni ndorë, ju e njërë. Po, njërë. Ta këtu është, na përpëshjaj të kajtë stajgjeni, përgjesë, dhe të bajnë hava i jetisa, se dhe vetë sot, e shizë një sjatë shpjatu dhe gudë, në. Përgjaj që këllovë, në, va. Anglisht? Anglisht, ja, Anglese më mirë? Anglese. I told me to stay tall, me working. Last was the same resistance in Boston, but in them, but that. Japonese? Tidin sarën nënë i unë o një i sërë i la. Sama i qënë më lau ka kua të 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 Shqibi në mëndë sërë dhe i ti. Një në akata, hake dhe anë një akata. Frenjisht? Je pa pasan, je në kom pa pa me parur, dhe se të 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 Vëllë bëjë bëllë bëllë së të kontë report të revizion, të ishe pak të nëmëri. Greqisht? Edhe ka da polikare dhe një pare se të... Se të rida të barikonë se fkaristo poli. Arabisht? Uale alemi habla po ali alip. E khiki ja këmpo po habizës. Habibe ku hatë të nëhetet, e me të nidet. Koranë që din? Koranë që? Jo, po më të për kinese. Kinese? Si të këngë qa, qo si të këngë të taja. E në të këngë më ngëmë së në të puqitë, së të të këllë, jo, no. Gjermanisht? Ja, da se së majnë shpajë. Ish kanë dojshë su 1925 në ishapë dojshë këderan. Wir sind sehr gut in Ordnung. Fantastike. Kërë plaka para 8 vjetë, Plaka. E bëm një lapsës. Të sham. Kam këtë gjithë dhe pësivjes që në dalë në pensene dhe mëra shëmijë cerebrale të i ba shfaqe në në datër për fëmijët. Shëmijë cerebrale, më putin të. Ishte tensioni 250, unë nuk dita gjo.
s'kam ditë kur. Si jetë tani? Ja mirë, po, kam të 8 vjetë, majnë mirë, po. Ja, okej, okay, në regu. Më kara dhe dyrë tjera, po, s'kam dosh me ditë. Si, dyrë të tjera parat parës? Të jemë kara, gjithësën. Edhe më kanë qunë kompet. Po si ka mundësi? Pa, zotin qilë, nuk gruja pa tjetë. Dhe shushushe e mirë. Doktorat fushishëm, djemë djetë e punë tanë. Ishte fatë për mu, ishte fatë. Vazdojnë me majtë mirë. Po, pa tjetër se keni dhe ndë ju kontributin të ojnë, kemi lënë të imitimet. Të imitimet, pas imitimet me përvoa kuplete, parodie, pantomime. Pse ka arritur në këtë farë pike? Më para ka patë më shumë pasion, më shumë punë, më shumë mobilizim, grup, përkushtim. Ndërsa sot? Për mobilizimin e njerëzve asë tanë bota isho. Unë kam shumë një jërë, kam shumë tanë botën, gjithë kënë kam pa shpi kulturët. Do të thushtë një jërë shpi kulturët, po, Culture House, Culture Home, shkua ke shkru më shumë. Dhe zdo, mini bashki e një jërë, ka shpi në kulturës vetë. Në krasime ne? Jo, jo, në sjena, nuk kena para, nuk kena, në shumë keshë. Na kena pas 15 strada profesioniste, 15 teatra profesioniste, famshëm. Pse duhet më nalë? Pse duhet më ikë? Jo po zjarët pare për i tyre, po, të anë bota me pare punojnë, fitojnë, ku të sënë ti me majtë të stradë, shohë si i thojnë atë barjetë, pa pare, jo, mërla, me fitim, vetëm me fitim. Me kontratë aktorët, vinë, me kontratë, një vjetë, dy vjetë, si djalemë që punë në deklani, me kontratë. Nisoj. A punojnë tanë forësën, marrin rogën, jetojnë. Apo më japin mira materiale, mira shpjetnore, po punojnë fort. Të shumë falë, po, ata portokalli, ja e, po shumë bëjnë kështë. Të ashtë i thojnë, nuk i interesojnë, asë ardi, asë shkollë, asë mjekëtia, asë kërkullë, nuk i interesojnë. Sepse ashtë fut një vandalizm politik, i cili ashtë vetëm me përvecun, me gjanat të pa, nuk i interesojnë asë sanë, a dalin mirë, a dalin kesh, me vërë. Shtrabe tanë, mjell kam nabis, edhe ndikojnë në aspekt. Mjell krim edhe po në aspekt cilësie si e shef, që është jene humorit sot, ose dhe materialeve që punohen? Ka momente që është, ka ra kultura saj punë, mjë shumë kesh. Dikush më thaj ditë, tha ju keni ban, tha humorit, të mërë këllushën në këte, po keni pas kontrolë. Po pse bota jashtë nuk ka kontrol, s'ka banat e jashtë, jo. Ashtë i lije me banë marë sa dush, para ma kontrol ka. Sepse, ti do të tush atë që ashtë kulturume për poplin, e vjetër për mos tonë, pra dhe për atë boglin. Se s'mu të rritët ignorant, me folë atë që rritët me banalitet aty në televizion. Ase në skenë. Ja. Sepse i thotë, e mësën i riu, ose fëmija, e mësën, edhe e thotë përnë me këte fjallë. Ose si dhe të jasë me këte fjallë, duhet me nësu me kulturë. Ka raste kur e dëgjon këtë, ndoshta nga Juli ose nga kolegët e ti dhe e kritikon në celular? Unë nuk e kritikon me celular, nuk e dike i djek. Jo, e shumë punë këtë dike është me këtë celular. Unë i thamë të lurën babë, që në rej, kulturës skencë. Ne në kanë thamë qysh fëmi, mësoni, lezoni, mësoni qërtuja, njëri, se në skenë duhet me keni kulturumë. Pse na mojnë mënë, mojnë mënë të imitimet, mojnë mënë që thaj që alisa prinë, kënatin shoku Gjemal. Një ndër vepra cilat ka dhenë shumë shumë famë. Dhe nuk ka njeri në Shqipëri nga mështetimi që nuk e ka të gjura, për që nuk e ka parë. Sa e vështirë ishte ta përfitoj e rolin si fjedhim njërë, se kam dhe gjuar që ke pas pak probleme në fjedhim, pas ta i ka pas e përshtatit jashtë zakonshme. Parë nërë, me të thanë dhe në shpirtit, unë kam pas se më rritme në fund dhe shoko Gjemal, se kam bëllu të dhe tjere më rapa, po. Aja nëllu se, ku e lezu materiali, i shkru më fantastiku, ko kena pas, shkrimtar humorist Paulin Selimin, edhe materialet vishin gjithmonë në tavolin, me tanë aktorët, u lezoshin, u miratoshin, ishin majatu nga komiteti nga këta, po nga bishin anë e me i lezu, edhe me i buën skenë. Unë, kur u lezu kjo, unë i bana rezizorit të afer i thashë, për rolin e Leonit, i bana. A më shqyjoj mu, Edmond Mili, ka kënë rezizor atyre, i bana unë, kur s'kam kërkuar rol, kur një teme. Po pse kërkove këtë, më falë, pse kërkove të pëlqeu? Më pëlqeu, më pëlqeu. Mje po gabova. Mas pas për dhe unë e kam dërzu.
U mërzita shumë. Edhe më bënë e rëzori, prime, ndër kja? Po që onë kam. Kur që onë kam, bu në duhet mi shpinë të të karikës. Jo, jo, nuk kam. Stop, një është o rri. Qa? Rri një është o. Si bënda njërë. Ja, pra, njaj. Kur? Jo, së bëj. Jo. O, ja, hajtë e provo. Meti për shpirë e zjeta. Ma gjeti rëzori, në fakt. Edhe tonë bëne, a, zeko, bravo, mirë, për. Të thamë drejten, a i ka kanë, në role si asut, a i ka kanë që më qëj shumë nëltë. I cili nuk arrot, është 36 vjetë, nuk arrot, e shumë e shumë role tjera, sa dush. Ke patur raste që, për shumë që e ndirë shumë keq në skenë, ka shkuar diçka shumë keq, në një shfaqje që të ka ngellu, të galën shije shumë keqe? Ja, kam lën, ja, kam lën pjesën në gjysë. E ke lënë gjysë? Ka nuk, pa të një parodi. Qëfa ndodhe? Nuk me edhe në fjallë, me kitarra kishe, nuk me edhe në fjallë, e thashëm falli. Këtu emocionova, dhe se më shkun. Se unë pas kam pas emocion, e shumë, se kam ditë, dhe se më rrashe mi cënë e bërë e prej emocionive. Sa ko ka galuar, thatë pak më parë në kunat i shokët Gjemal? 36 vjetë. Aj, motër, frenaj, frenaj njenjat. Të zxenë dhe u ty. Këtë djem, prej Beratit, prej Cilukasit, prej Korsit, prej Vlonit, prej Shkodit, prej Tiranit. Jo, aja thotë, jo, du Gjemalin dhe vetëm Gjemalin. A, Gjemal, Gjemal! I shofën, shofën dhe i kanal. Kemi dy pyetje standarde që ne i bëjmë në emision. Ta dhe. Janë sigurisht në kuadër të batutave të humorit. E para është, Zevdeta, çfarë do të bëni kur të rriteni? Kur të rritem, që ose rritem, unë kam shpresë jo lërgë, po shumë ofër, kam përgatit një dy premiera, të cilin do të lësë me tri e treja në teatrin tonë. Për mi dhoni fije zemër me dalë në skenë këta dje me varza, kena dje me varza talentum, të mërkushëm, por nuk po trajtojnë, do në trajtojnë nga nga profesionale shumë mirë. Ata dhjet se i punojnë kund tjetër dhe janë në shkollë, por e kanë kaq me pasion me dalë në skenë, me ba humor, nuk e ke idinë sa të dasën janë, sa të mirë janë, të mërkushëm. Pra ndaj du mi dalë për bala sa i batuës si nuk vinë ma si ata që ishën, jo, si na përshau, nuk vinë ma. Thojnë, na thojnë, nuk vinë ma si jo, po së është e drejtë. Vinë, po hape si parin, futin skenë, një mojë, azornoj me skenën, simoloj, e tjera, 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 tjera. Edhe një pyetje, ndoshta jo për tani, por unë e kam të përgjithshme, cila ka qenë rroga më e lartë që keni marrë? Në vitin 1986, më dësh me ba, ka kënë dy vjeçar instituti pedagogik, i do. Të shash universiteti, Lojiz Gurakushi, 4 vjetë. Mirë bo atërë, për me shu rrogen, më do dhe përvesh se unë ishe aktor me të mesme. U do të me ba dhe shkohen në naltë. Ate u rëzdrove me, si thojnë, ka kënë atëherë me korrespondencë. Edhe e bana shkohen, të e maru, rrashe i smurë edhe me kam u vrava, me kam bana një aksident në skenë, në që në bana operacion. Sa marrova atë, kur më dhanë e titullin artisti meritum. Dhe pst, rroga. Unë atëherë bëna shkollën e nalë për më mba rrogën dhe në 6400 lekë. Se kishe në atë konë? E kishe 5800. Pa. Shku që më mba 6400. Dhe pa maru atë, ka kena 3 muaj pa maru atë. Kur fap mora titullin artisti meritum. Titullet e artisti meritum kishte rrogën maksimale. 9870 lekë. Kështu që unë tanë dhe tinka, u bëme ata ishin artistat meritum, bilë tanë ishte u bëme artisti popull, tinka artisti popull, unë artisti meritum, i ri ma evo, 36 vjetës kam kënë atërë. Dhe mu rritë roga fillë mu me njëherë. Me që atërë shkollën e bëna për zullet e si, ma ka edhe, se edhe kishe qefë, shkollët e kem pasë qefë shumë. Unë kam ndjek Akademinë e Arteve, Institutin e Arteve a kënë atërë, kur ishin këtinë së fejvogli, Pjetër Gjoka, Naim Frashi, Tangë, e Prokop Mima, ishin profesorat famshëm, atë jetë mërgushëm. Edhe më afroshin, unë ishëm në stradë të ushtarit, më tanë të garda afer, edhe bishë për zdo gadi, për zdo ditë,
në kurset e tyne, edhe ndashim me Himran kurset, edhe me në gjoshe tanë leksionet e tyne, plus edhe mërshin në pravë për me bëjt tyde, sikurin, me punë me sikurin, si qepet, si pjetë singare, si divizat, bisikletet, gjitha. Janë disa vepra, ose le themi disa aftësit të njerëzve të cilët jo shpesher vlerësohen në një vënd, si shë dhe rasti juaj për imitimin, le themi, të Charlie Chaplin, që ju keni qënë edhe në Francë në një festival, ku aty keni pat një vlerësim të jash zakonsh. Tash më rritet e Charlie Chaplinin. Dhe do të flasim pak për këtë. Një vlerësim jash zakonshëm aty, gjë e cila nuk ka qënë në Shqipëri, ndoshta më pas. Pas saj ka rrjedhur gjërat për më mirë, normalisht ka pat një mbështetje akoma dhe më të madhe. Si e kujton atë kohë dhe sa e vështirë ishte për juve të imitonit një, le themi, një figurë të tillë. Këtu nuk është leju me bëhen gjëra të huaja, personazhe të huaja asësan. Për arsye se ishte në kam një censurë e jashtëzakonshme, por aktiviteti artistik e kulturor në Shqipëri është zhvilluar në mënyrë të jashtëzakonshme. Për me bo atë ideologjin e tyne që kanë pas, ama dhe që ka pas. Unë kam lanë shfaqe 47 vjetë, 200 shfaqe, 214 shfaqe në vetë. Shfaqe, prej vërmoshit dhe në kone s'pallë. Gjithë Shqipërin. Vlonë e salonë dhe tonë qëtetë Shqipërin, s'ku dëshit qëtetë që shoshim, në jepshim edhe 4-5 pësatat të tyne. Mala fush, s'ka ranë si. Në kene pas zonën më të bërë e pësatit male, gjithon male, ba. Edhe jugën e kishim me male, me shku për atjetë, me shku në për Honohë, në për Palacë, në për Himare, në për gjithë. Me gjithë atë, në deshën në fort mënyrë tjetë zakonshme. Në rolet që pata, sukses, ishte edhe aja që ishe unë në vitin 1979, ma për para vide, e shifshim stacionet italiane me një vibrator tinsë me bombe të zonë të sakatoshin. Kështë që unë një nërë figura që edhe kanktarë, Beatles, Middle of the Ronde, Rian Komplekse, kanktarë njështë Tom Jones, Engelbert Heberdingje, Rita Franklin, Marita Franklin. Kishim simpati edhe kanktarët italianë në përgjithësi, por u jepte, më përqete show që jepte në Estone, Italia, si mas titojeve të nërishëm që kishte emisioni, që stona në këto portokalli ose klanefonia, këpër dinë si kena, ata i kishin atëherë sabato show, kishin... Po, si pas përsa të një qështë? Në të tira, në jepte gjithmonë 15 minuta Charlie Chaplin. Unë nuk ishe televizorët e 1971-72-73, si ishën televizorët. Në dhe shkoshe të doja me pasë, për doja kishtë televizorët. Edhe shqipëshe. Një për më hini ka simpati, më bëha idoli jemi, Charles Spencer Chaplin, në rolin e Charlotte-it. Një për idop të ishe, shkall të ishe, provova të imitoj. Ndoli ka që mija sa s'ka. Ka që bukur sa s'ka. Kena pas një parokjer të famshëm, aqo është edhe i biri sot në tatër, Kinjaku. Ka kënë mjeshtër. Tanë në të figurët aty në artistëve të mëjë, a i mate. I glante, mjaftën, lezote libretin edhe të qitë fotografijet. Edhe mu më bëha një Charlie Chaplin të persosën, njërët tjasë zakonshme. E duhet të skenë, me do bazë që mi ke rezori, për mua provu, se ndryshë sa provoshin kur, se jam t'i lojë edhi gjatë huj, të vendeve borzezo revizioniste, nuk lejoshin. Mu ma lejune, edhe ashtë në qëfashe, pa të sësës atë ditë dhe sëtë. Sa rohet kur, sa ma ka një Chaplini shqiptare. Aja nëllë, në vitin 1980, edhe në Prishtina, televizion Shqipërinës, me më gjilu se e kishin marrës, por në mjetësin e Beogradit. Edhe edhe regjizori Beogradit, televiziv, edhe i Prishtinës, me dy makina ta, edhe më gjiru në mund, tri sekvenca, ka 5-6 minutëshe, më në një shkurtojnë ata, me mjëdhanë televizionet të tëne, e kishin leju
qeveria jonë me zhiru, edhe zhirova i tonë për turizm që ka në këti. Edhe u harru e punë 78-ën, u harru. Në 86-ën, unë bijë së mërë me kam, i vra, vritë me kam. 87-ën, bat festivali Cannes i filmit. Beogradit që banë, ati ishte, u batëm e rasin e përvjetorit të Chaplinit, Charlie Chaplinit. Mirë bo edhe princi i ati festivali, se gjithë saj që hapëshin festivalin, kanë kaj princë që e mënojnë, ishte Jean i riu i famshëm yllës jo batër, Jean-Paul Van Damme. Në 7-8 sekvenca që u lane, atëherë fitoj vetëm sekvenca e artistit imitus Charlie Chaplinit, që ishte Zebreda, po prej Beogradit. Dhe Beogradit e paditit të aman, këtë quhet Zebreda, ashtë nga Shqipria, po kemi Gjiruna. Dhe atë dëshroni të shkjuhoni, e pa në ta, mi po fitovonë se, vendin e parë, ku shë diso pa kute, mi kanë lanë të parë, mina, ma vonë. Tani, sa parët kanë dhenë? Urda? Sa parët kanë dhenë? A zhote një 50.000 dolarë më duket. Mos duhi marrë vëshme, janë pak, nuk janë shumë. Po në atë kohë? Në atë kohë, në atë kohë. Po në atë kohë, se janë pak. Në fakt, po të kishe kenë, unë në atë kohë, dhe të mishin lanë ma. Po ashtë përpërvesë, unë kam shku ma vonë. Ma vonë, aty i ke humbur. Një minë në cilë në atë dyshin mi kanë lanë, ma se morën në vështë, sepse pikesh në atë dyshin ishte 50 përvjetor i Charlie Chaplinit, e festivali i filmit u ba në Bruxelles. Në Bruxelles ishte organizuar France Filmin në Bruxelles. Jo Belgjika, France Filmin në Bruxelles. Ftesën më bani France Filmin mu. Edhe e gjetën, në përmjet ministrisë tonë, ku është në emigracion në Gjermani. Si të pritën atje? Në të jasë zakonshme. Asë dishtë në kushë nga mundë, në dhane keme kalu në qëllimin e kuqë, si Charlie Chaplin. Sepse kishte për vjetorin, Charlie Chaplini, 90 vjetorin, 95 vjetorin duket. Kishte edhe me fëtune, me marë pjesë, fëtë me mbeso. Unë s'kishe marë tesha, s'ku gjitha mi gjitha në ta, mbeshe në ta, mbana mua ta të shalli shapin fiksë. Edhe e që, kalle atje, tanë do të kitë, tanë fotografia, tanë mërkulli. Kënë dojnë material të asaj, në një video, adi qka? Ja, s'lejot këmë me marë qa. Se ishte festival? Kam fotografi që i kanë bërë lërgë, mu me zërdukëm. Nuk duke. Jo, me marrë ti me të gjiru kështu, jo, jo. Ata kanë marrë për vedi, ata të qileojnë, ata se kanë asa bronketa të shkru me këtu. Slejën, përshemë, kishte rozi aparatin, pos grujeme, po nuk gëzote. Kur shtetë aty me daj me fotografë? Fotografë janë me të ju me njërë. Pa tjetë, pa tjetë, janë të akredituarë të ju. Edhe të televizioneve. Edhe me janë në salë, salë, slejot, me të banë me marrë kërshanë, botë, ja. Në marrë këtu në salë me telefona, me shumë. Po, pa tjetër. Tani, unë do bëj... Ashtë interesante se ajo ftesë që mu bo nga Franca, mu bo nga Franca se atërë kur ka shtu, kur më kanë pytë për mu ku ashtë në 87-ën atërë, kanë thënë, këta i kanë thënë që ajë smurë të i dikë. A, është smurë? Dukë ndarë në jetë me dhe me. Ashtë i smurë në anë, ashtë i gradit e bënëmërume. Sepse nuk donin që të... Po si mi thoni, në atë mëllonë e ishin, në komunizmë ishte mëllonë, nuk lejot medalja ashtë. Lesi musë më që në lene medalja ashtë kërë. Unë ishe i vra me kamë, kishe ba saltë, po e kam vra kamën, pas më lene medalja kamë. Unë e bëj kërkesën time, një gjithë të vogël, një interpretim shumë të vogël, mundesh? Marë, unë ty të interpretoje, televizor të interpretoje, po që ishte interpretoje duhet me bërë në i sërë nëjë, ashtu, po më mirë për diftoj në një gjarë, interesante. Do që më drëgosh, do më drëgosh i Barsaleta, di qka? Ate në diftu nga skena? Nga skena, i do. Ha, nga skena! Nga skena, kemë, sepse jemi drejtë mbyllje, su që da kemi për... Këmë thotë Gjoshu Vasia, i cili shkru të nërë tjesë zakonëshëm me vargë, parodit kupletit. Ka ka një mërgullëshëm. Edhe thot, zëtë thot, kam bëj një parodi, thot, që në dashpak në ti, në dashpak në unë. Edhe kështu nëllëj. Here këtë nëthaj, here interpretoshë unë, here interpretoshë unë. Edhe kishte për qështet edukimit të të mive. Dashtë të tafjede. Cëllëdang,
nuk po i knoj, as synit tanë të zi, as hanes bukur, që del në atë qelë arbënor. Kërëleng, as du me knu, me të amlen melodi, asaj zemër sate, që re as por të kranor. Trëng, dëdëdëdëdëng, dëdëdëdëng, dëdëdëdëng, për po i knoj, me tanë fuqit e mija, djallit lënit që kanë diku këmshi, e ma mërmenja se në katër anë Shqipnia s'ka fëmi ma të poshtem e ma faqezi. Edukaten që ta padon jo tomë, pa t'ka në kese, kukush po të lënë nëmë. Ngu lastikash i klasaritë në kry, në tesha zhy, e në e rry e zhy. E dhe marrush e ketë. Ja. Aja vazhdo të përmëna se mëne erdi i ati e kishtë thonë që me ba me të zhjetë të finë, nëjën, a gjanë, në isë ndjenë, e batë e namin në shamatë, edhe aja qa bani e nisi fjidhë me fjetë. Ma mirë mos me pa i ati isë, si ishte ba lëmë. Një jetë në skenë. I vlerësuar nga Shqipëria, nga Shqiptarët, apo një fati keqë që luat në Shqipëria? Fati baj mirë që kom qilu në Shqipëni, për asu se është një popull që unë jam aktor komedian, po kam mresat e mija për popullën të. Ashtë popull i dashët, ashtë ka që ardas, ashtë ka që kulturu, sa të kupton, don. Nuk të largohet kurve së të afron. Ashtë ka pasion për artin, për kulturën, për humorin, e tanëve. Mirë po, ke pasës, ku du shka, fidhë në kujtojnë, o, paska asë dhe blera. Po thë rrëzë gjithë së cilje, banë fotografia, ne fotografi. Nuk e ke idinë, sa fort në dojnë, në respektojnë. Kam pasë fatë që kam të duto. Unë kam në shfasë gjithë kunde për botë, e po botë shqiptarë, të Kosovës e Shqipnisë, gjithë mund në kartë prejta në kej, po dhe i hujim ka prejtë shumë. Përsy se gjuhën ja kam dite, kam bëha gjana që ju përqenë atyne, qoftë Gjermanëve, qoftë Ungaresëve, qoftë Italianëve, qoftë Amerikanëve, ku kam kenë që kam dalë në Anglije që punë. Me më lërësu, më kanë lërësu në njërët jasë zakonshme, bile dhe kështu. Oooo, fartë, po si të lërësën, e qëfar lërësimit, merë, ma këtë popull, këti. Special. Më ka ba, më ka ban, tituj. Ka të kanë qeverin atëherë, dhe ndomës ta, dhe prej tanë t'i popët entuziasm i zakonshëm, atëherë më ka ban tituj. Leorat i Rupliks, dy herë. Më ka ban, në infrashat, tri herë. Më ka ban artisti me tu, mjeshtë e i malë, të shtamë e batër. Bolë ma, tituj sa dush. Do të kiti sa dush, për shafinë sa dush, lëvdata sa dush, staroj kërë. Po sepse edhe ju jeni fantastik për ndaj. Keni dhuruar shumë, edhe ja popli normalisht të këthen në njëtër monedë. Ja mundu për zotën, me të thonë drejtë e shvjetit, dëshuria në i bandit dhe popullit, artisin e ban të dardët në skenë. E zbërthën, e ban punën ma të bukër, ma me dëshirë, ma me zemër. Si që ka thënë një artisti bjetër, ka thënë, artisti kur e danë danin, edhe popin, spektatorin, tënë, hypë në skenë edhe merë zemën, tak, e halë. Ata vritin me e kape me e pritë, sakatohen, dhe mojë në atyre se arrojnë korë. Falimderi shumë që më pritë në shpinë. Edhe ju falimderi. Shumë kënaqësi dhe unë po shfrytëzoj rastin të them, ndoshta edhe publikisht për ta ruajtur edhe një kujtim në të ardhmen për veten time që jeni vërtet shumë fantastik, jeni dhuruar shumë, edhe unë që i përkas një brezi të ri, jam rritur me humoret tuaja. Ja, pra pse jeni fantastik. Faleminderit. Faleminderit shumë.